Sapo të përmendit shpejtësia, mendja na shkon te adrenalina e motoristëve. E sapo të përmendit muzika rock dhe stili i veçantë, atëherë përsëri mendja na shkon diku, kësaj here tek stili i motorit Harley Davidson. Po flasim për një grup të quajtur Steel Wings Kosova. Ky grup dallohet mjaft për mjetet e tjera të parkuara jashtë tij. Steel Wings është një klub i stilit rock, i veshur gjithandej me lëkurë dhe me simbole amerikane. Është një vend miqësor ku gjithkush është i mirë pritur në mënyrën më të mirë. Fundjava e tyre cilësohet nga muzika rock dhe country. Steel Wings është jo vetëm një bar, por edhe organizat jo fitimprurse me mision Ride and Live Forever. Antarët e saj pëlqejnë të ngasin motorin, të zbulojnë vende të reja, të eksplorojnë turizmin shqiptar dhe ndërkombëtar. Steel Wings është shoqatë internacionale e cila ka përfaqësi në shumë shtete, si në Shqipëri, Maqedoni, ndërkaq Tega e Kosovës selin e ka në qytetin e Gjakovës dhe përfaqëson Kosovën në shoqatën internacionale Steel Wings. Shoqata ka kryesinë e saj dhe ka 40 antar të rregullt në Kosovë për momentin, kurse si shoqatë në trojet shqiptare janë gjithsej 200 antar dhe gjithashtu kanë raporte të mira me klube të tjera motoristësh në rajon dhe gjithashtu janë prezent në çdo aktivitet të organizuar nga Steel Wings. Këto organizime bëhen që të takohen me antarët e klubeve të ndryshme, si dhe traditën ndërkombëtare promovohet sporti, turizmi dhe kultura. Në këto takime marrin pjesë shumë njerëz, ku qëllimi i tyre kryesor është të zhvillohet tradita kulturore. Kështu në vitin 2006 është krijuar Steel Wings Albania dhe mbas 6 muajsh u krijua edhe Steel Wings Kosova, me pas edhe në Maqedoni, dhe me pasionin e tyre bashkuan trojet dhe vllazërinë që i kishin të ndaluar 50 vjet më parë, ku edhe bën betimin vllazëror. Edhe sot e kësaj dite për çdo antar të ri që dëshiron të futet në këtë shoqat, duhet të bëhet betimi. Betohem që në dimër e në verdh, në shi e në diell, për këtë tokë dhe këtë qiell, në kohë të mira dhe të këqija, në çdo kilometër të bërë bashk, me krah hekurt, me zemër të hapur, do t'i gjendem vëllezërve të mi, dhe krenar do të rend dhe jetoj, sa të kem frymën e shpirtit. Steel Wings për jetë, betohem. Përveç betimit, motoja e tyre është Live to Ride, Ride to Live, dhe 80% e antarëve disponojnë Harley Davidson dhe Chopper Motor. E po ashtu ata kanë edhe lokalin e tyre në qytetin e Gjakovës, në Qarqin e Vjetër. Se sa preferohet nga të rinjt kafeja Steel Wings, cila është muzika që bëhet në këtë kafe,
Për të na flet Berat Rugova, presidenti dhe themeluesi i Steel Wings Kosova. Kafja Steel Wings Bar është e frekuentuar shumë prej të rive, prej njerëz familjar, gjithashtu. Është një vend ku vinë frymëzohen për motorin, për hobin që e kemi. Kështu që plus kësaj është edhe me një qytet vjetër të Gjakovës, ku është një bukuri e vjetër, ke muzikë rock. Zakonisht na përshtatet me imigjin që e kemi. Vikendeve kemi edhe muzikë live që kemi këngëtar tonë, grupeve që kemi. Me qeni motorist, normal që duhet i përshtatet kësaj zhornit muzikës rock. Po për marrën lokale, dhe çdo kryesisht vinë njerëz. Kafja Steel Wings është një frymëzim për të rit, për një qasje në jetën e rockit ose të motorit, se me qeni motorist është një botë tjetër si më thonë, është ndryshe me hobe tjera. Edhe normal që vinë frymëzohen, takohen, bisedojnë, avesin për rrugë që i udhtojmë, na vesin për shumë sendet, për gjona që jenë për ne interesant gjithashtu dhe për ata është edhe më interesant. Vjen pyetje të ndryshme. Zakonisht në Steel Wings Bar kemi organizohemi me këngëtar të rockit. Janë shqiptarë kryesisht, të revave tona. Ne si Steel Wings jemi të hapun. Edhe shoqata jonë ka edhe antarë dhe në Shqipëri, në Maqedoni, në Ulqin. Edhe kur i bojmë ne këto partit Steel Wings, na vinë, na frekuentojnë për gjitha trevave. Edhe muzika kryesisht rock shqiptar, rock. Jemi një popull që kemi tradita dhe ato i mënohem të imbojmë, Kafja është normal që menaxhon një antar i joni, është themeluesi i Steel Wingsit. Po ne vim si shpitonin se është pjesë e jona për bashkët. E kem themelu bashkë, çdo gjë është për bashkët, nuk kemi dallime kështu. Menaxhimin e bën një antar i joni, Artani, është themeluesi i shoqatës. Nuk kemi ndasinë kështu. E cila është historia e Steel Wings Kosova, cilat janë aktivitetet e tyre. Shumë çka tjetër na flet Artan Bunjaku, themelues i shoqatës Steel Wings Kosova. Steel Wings Kosova është një shoqatë e motoristave që ndajmë një pasion gjithë bashku. Edhe si Steel Wings më parë themelu në Tiranë, pastaj në vitin 2007. Në vitin 2008 kemi themelu dhe në Kosovë degën. Steel Wings Kosova ekziston në gjithë Shqipërinë,
gjithë Kosovën edhe në Maqedoninë e Tetovë. Aktivitetet në asë s'kemi nej gore në kështu, vetëm që mbledhëm gjithë bashku, me muzik live, me pije, me zgara, me kështu gjona. Është një kënaqësi shumë e madhe. Still Links, ta thash është e hapur, po do të kalosh në përdo procedura që t'jesh komplet Still Links. Për eksperiencat e tyre në kuadër të Still Wings Kosova, flasin edhe antarët e tjerë të këtij grupi. Me motora kena pasën bashkëpunime edhe ma herët, jena taku shpesh në përnejet ndryshme, edhe shka është me rëndësina është me cekën, tash me 23 maj është festa e Gjilanit, ku edhe do të hapët sezona për vitin 2015 në Gjilan, e Still Wings Kosovës. Zakonisht, ma mjelltime kur janë në evenimente që mbanë Tiranë, Kosovë, kena ftesa prej klube tjera. Tash, së vjetë është pak agenda ma ngjeshur, kështu që me nomi janë disa organizime prej klubit Still Wings që janë në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, ma shumë këto vene më pjesë. Mas pari do të me pas pa dhe në shoferin, ne do të me pas motorin me të gjitha pajisjet, do të me pas sigurum, të regjistrum, edhe do të me mirëbajt rregulla komunikacionit. Cili është mesazhi juaj për gjithë ata që dojnë me qenë pjesës Still Wings Kosovës? Mesazhi s'kisha me thonë, s'kam ne farë mesazhi, është veç mu bashkangjit me neve, gjithë ata që dojnë motorin, që janë pasionant të motorave, mujnë me orë me neve, pa problem, përveç që duhet mi plotësu që ato kushte që i ceki edhe kolega pak ma herët, kështu që gjithkush është i lirë, ose mund më një shumë shlirë për me orë më ofrutena edhe mu bashkangjit klubit tonë. Do me thonë nuk ka nëj mosh, nëj gjini, do me thonë mujnë me marë pjesë gjithë, kush e ka habi ose pasion motorin. Kjo, nuk ka në farë kushte edukate ose nuk ka në farë kushte speciale që du të më konë pjesën tonë, veç me dash motorin edhe më kysh me shëshni, me njek regullët e komunikacionit, kjo ma e rëndësishme është.
deri me tash jam pothuajse më i reu antari Steel Wings. Do thonë, nuk është edhe që jam shumë i vjetër në grup, jam diku afër që 2 vite, faktikisht për viti i kaluar edhe si vjet. Ma herët kom dalë kështu vullnetarisht, jam konë si free rider, edhe do më thonë që to janë 2 vitet e mia të para, si antari Steel Wingsit, thonë gjithçka është në rregull, bojmë kilometra, mundohemi me qenë në rregull, mi shkëmby përvoja tona, ka dikur që është në klub kemi fatmirësisht njerëz që kanë përvojë më të gjatë me vozitje në grup, po ashtu edhe ka edhe antar të ri, cilë janë kyç si vjet ose vitin e kaluar pas neve. Kryesisht mirë jemi komod edhe me numër. Të jesh motorist i stilit American Rock, shpeshherë mund të shpije në paragjykime nga rrethi, por kjo nuk do të thotë që paragjykuesit kanë të drejtë. Edhe pasioni ndaj këtij sporti është sigurisht pasioni ndaj notit, alpinizmit, futbollit, hedhja nga parashuta e të tjera. Është thjesht sport që ka admiruesit e vet.